Mbrëmja e 7 janarit ishte fatale për një 22 vjeçar nga qyteti i Florës. Gëzim Sinomata i dyshohet se është shëlluar për vdekje në katin e tretë në balkonin e shtëpisë së tij, rreth orës 22 të mbrëmjes të së dielës. Derisa autori kësaj vrasje ende nuk është zbardhur dhe hetimet po vazhdojnë, pistat e hetimit duket se të dërgojnë në dyshime për vrasje tipike mafioze. Forcimi i policisë, instruktorëve të policisë të hetimit është një domosdoshmëri dhe një riorganizim është i nevojshëm i kësaj strukture. Pasi kemi parë që ngjarje të tilla, paktën në Shqipëri në 2023-shin, por edhe në 2022-shin, kanë qenë shumë të shpeshta. Kemi patur në 2022-shin kemi patur diku ke 59 atentate ku pjesa më e madhe e këtyre atentateve janë kryer në qendra të banuara. Derisa ende nuk ka një version zyrtar, atentati ndaj familjes Sinomataj duket se ka pasur edhe më parë. X një vit më parë, Xhaxhaj i Gzim Sinomataj ishte kthyer po edhe ai nga Belgjika dhe po në qytetin e Vlorës i është kryer një atentat duke vendosur eksploziv makinës. Pra, është ndjekur nga bandat, nga grupet me eliminimi i tyre. Si pas medjave në Shqipëri, Gëzim Sinomataj është djali Sokol Sinomataj, një prej antarve të grupit e Gazmend Brakës, i njohur ndryshë si Gaxhaj. Grupi kriminal i krijuar në 97-ën, si pas medjave atje, bëri krime nga më të ndryshmet, si vrasje, pengmarje dhe sulëm ndaj komisariatit.